Situata hidrike ka qenë pozitive kohët e fundit, ndërkohë kuota në Fierz është mbi 285 metër, që jep garanci për furnizimin e vazhdueshëm me energji elektrike, dhe në muajt në vijim nuk do të kemi probleme me prodhimin e energjisë elektrike nga kesh. Kështu u shpreh nga hidrocentrali Vaudesit, ministri energjetikës në vendin tonë, Damian Gjyknuri, teksa ishte e pranishëm në këtë hidrocentral para ditën e kësaj të martë. Ka qenë pozitive kohët e fundit. Aktualisht kota në Fierz është mbi 285 metër, gjë që jep garanci për furnizimin e vazhdueshëm me energji elektrike dhe mund të themi që edhe në muajin e vitit nuk do të kemi asnjë lloj problemi me prodhimin e energjisë nga ana e korporatës elektroenergjetike shqiptare, e cila është gjeneruesi kryesor i energjisë në këtë vend. Gjyknuri shtoi se në hidrocentralin e Vaudesit janë kryer investime në menaxhimin e kaskadës dhe sigurinë e digave. Janë kryer investime të rëndësishme për përmirësimin e kushteve të fundjes, për sigurinë e digave. Pjesa më e madhe e investimeve shkon për sigurinë e digave, ku janë bërë prita të nevojshme në disa nga prerjet e ngjitur për të penguar mbushjen e basenit apo rrjedhjet dhe si themi rëshqitjet e dherave brenda në liqen, që ulin gjithmonë rezervuarin e liqenit. Në fund ai theksoi se për shkak të mirë menaxhimit dhe respektimit të rregullores nuk do të ketë shkarkime të pakontrolluara. Se janë mirë menaxhuar siç duhet ato sedhet, është zbatuar siç duhet rregulloreja dhe unë besoj që në kushtet të prurë të mëdha, deri diku dhe të parashikueshme, por edhe ato që mund të jenë disi prurë të mëdha jashtë normalis, ne do të jemi në gjendje që ta menaxhojmë mirë kaskadën duke mos shkaktuar përmbytje tek zona e Nënshkodrës. Gjatë 3 viteve të fundit, investimet e kesh në hidrocentralin e Vaudesit kapin shifrën e 1.9 miliard lekve, që janë ndarë në 3 kategori, për rritjen e eficiencës së prodhimit të energjisë, rritjen e sigurisë së veprës dhe përmirësimin e kushteve të punës.